Ashtë Laleri penduar, i pandehur, ne nuk e dim. Di që ai është marrë në pyetje, është pyetur për rastet konkrete. Dhe ka qenë orar, jashtë orari zyrtar të punës ti dhe të spakut, kur është marrë në pyetje. Është marrë në pyetje në orë të vonat mas ditës, ka hyrë nga mbrapa ambienteve të spakut aty ku hynë prokurorët dhe gjyqtarët dhe diplomatët e huaj dhe amerikanët kur hynë, kur vizitojnë spakun shpesherë. Dhe në rastin konkret, këta njerëz, unë nuk mendoj që do ketë penduar nga këta të arrestuar, edhe për faktin që kanë përfituar miliona para, miliona para të cilat janë përkthyer në ndërtime.